Gjysma e shqiptarëve janë konsumues të rregullt të pijeve alkolike, ndërsa 2.5% e tyre cilësohen të alkolizuar. Por kjo duket shtresa më pak problematike në vendin tonë, ose thënë ndryshe dëmtues të shëndetit të tyre. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik shohin shqetësues për hapjen e një fenomeni të ri, që në gjuhën popullore përkufizohet të pish për qejf. Këto janë të rrezikshme, aq më tepër gjatësinë së verës, të cilat krijojnë problematika të mëdha në aksidente automobilistike, shere të panevojshme deri në kanosje dhe në vrasje. Mbas konsumimit të alkoolit, mos të futen në ujë. Mbasi alkooli ul temperaturën e trupit, jep hipotermi. Janë deri në 7% të tilla që shkaktojnë infarkte të papritura të zemrës. Është verë, temperaturat janë të larta dhe një gotë birë duket normale, por nga një vëzhgim në disa lokale të Tiranës, ende pa shkuar mesditë, klientët ishin te gota e disajt. Tre shishe, dy gota, s'para pi shumë birë. Po pi e tjera alkoholike? Na e gota e kia dhe shkoj dhe në dy dobe, po tri shumë. E di që është dëmshme? E di. Po pse e pi? Si e dëmshme? Dëmshme është edhe po t'hash bukë shumë, është dëmshme. Unë pi jaj sa e shikoj vetën normale. Unë që se konsumoj shumë birë, nuk pijë dy gota, tre qamet. Nuk e... Birë faktikisht është e mirë, të të bo mirë për pastrim dhe veshkët. Pak herët tani për të pijë birë? Herët. Edhe herët së është, ja, ora 12:20. Pronarët e lokaleve të regojnë se nuk ka diferencë në pije mes femrave dhe meshkujve. 4 birra, 5 birra, më në konsumoj një person ditët. 11 para dite, fillon edhe deri 11 natës, 2 natës varet, pa limit. Pinë shumë femrat apo sa dhe meshkujt? Një loj. Megjithatë, konsumimi i alkoolit brenda standardeve nuk është i dëmshëm për shëndetin. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka përcaktuar dozat e lejuara për pirjen e alkoolit. Një shishe birë ose një kanaçe birë, një gotë verë 150-200 ml dhe 40 ml alkool i fort. Specialistët pohojnë se 4% e popullsisë shqiptare është në vijën e kuqe për të kaluar në fazën e të alkoolizuarve, ndërsa në vendin tonë përpjekjet për të ulur konsumin e alkoolit mbeten në fazën e strategjive të shkruara në letër.